Shkatërohet të rjeti prostitucionit në vendin fqin drejtohej nga Tony Montana Shqiptar, dëshmi të rënditse të vajzave. Historit e tyre të kujtojnë filmat amerikan të gangsterve, por skenari tyre shpaloset në Athin në vitin 2022. Vajzat të reja të bukura nga vendet e varfra të Europës lindore që vinë në Greqi për të fituar para për të mbajtur familjet e tyre, përfundojnë në shtretër të pisët duke bërë takime me 100 burra në ditë. Burgose në shtëpi me roje shqiptare të armatosur dërgohen në për spitale nga gjakderdhja pa kontrolluar dhe madje detyrohen të vendosin sfëngjer në organet e tyre gjenitale për të mos humbur asnjë ditë nga rroga e tyre. Maria dhe Renata nga Moldavia respektivisht 20 dhe 26 vjeç përjetuan varfëri absolute për shumë muaj, derisa policët e nëndrejtorisë për krimin organizuar dhe trafikimin e qenieve njerëzore dhe trafikimin e qenieve njerëzore në ndjekje të një unaze tutorësh të drejtuar nga një moldave, Daniela dhe partneri i saj shqiptar i njohur me pseudonimin Tony Montana zbuloi bandën dhe i gjeti në gjendje të keqe në një apartament në qendër të Athinës. Dëshmit dhe përshkrimet e dy të rejave që varfëria, skamja dhe dëshpërimi hodhën në qarqet e kënaqësisë paguar, trunditën dhe zbulojnë se çfarë ndodh relativisht në qendër të Athinës. Hetimi nga prokuroria e krimit organizuar çoi në shpërbërje në një organizate e cila sillte fshehurazi vajza të varfra nga Moldavia përmes Shqipërisë apo Turqisë për t'i shfrytëzuar dhe për të fituar prej tyre para. Fitimet ishin të shumta, deri në atë pikë sa tutorët hapën edhe një dyqan lulesh në qendër të Athinës për të larë eurot e zeza nga punët e tyre roz, shkruan media greke. Vajza e parë Maria o përfshi në unazën e Tony Montanës dhe Danielës është vetëm 20 vjeç. Nëpërmjet një njohje të përbashkët erdhi në Athinë dhe mangthi filloi që në ditën e parë kur u detyrua të bënte 52 takime. Shoku im më tha se do të bëj 500 euro në Greqi nëse bëj 3 takime romantike me klientët dhe sado që nuk më pëlqente kjo punë u detyrova ta bëja sepse nuk isha para për fëmijën tim. Më tha gjithashtu se kjo punë është e ligjshme në Greqi dhe nuk do të kem fare problem. Telefonoj drejtuesin i cili më dërgoj para për të regulluar udhëtimin tim në Greqi, konkretisht 500 euro për biletat e autobuzit dhe pasaportën time. Këto para do t'i merja hua nga puna ime si botuese. Pra në majtë të 2022-shit u organizua udhëtimi im nga Moldavia në Greqi. Pas ditë erdhi drejtuesja me të shoqin i cili është shqiptar dhe shkuam të më tregonte strehimoret ku do të punoja. Daniela është pronare shumë shtëpive publike, thot ajo, ndërsa skenat që përshkruan janë të tmerrshme. Ditët e para që punova në bordel u takua me 54 burra dhe u ndjeva shumë keq. Ndjehesha keq sepse burrat me cilët u detyrova të dilja ishin të pistë, të dehur, të huaj, përdorues droge. Punoja dhe kur nuk ndjehesha mirë, duke futur një sfinxher në organin gjenital. Drejtuesja dhe shqiptari më çonin në azil në shumicën e rasteve me një makinë të madhe të zezë, herë të tjera në këmbë ose vetë. Në qershor 2022 me një vajzë tjetër vendosëm të niseshim për në Moldavi fshehurazi. Në dëshminë dhënë me përkthyes në pranitë të një psikologe në orën 13:30 të datës 15 tetor në nëndrejtori për luftën kundër krimit organizuar dhe trafikimit qenieve njerëzore, pranë drejtorisë së sigurimit të Atikës 26-vjeçaria Moldave, Renata shpalosi dëshminë e tmerrshme. Në vitin 2018 rash në kontakt me një mikun tim që e dija se jetonte në Athinë dhe punonte në një bordello, meqense mësova se parat ishin të mira. E pash si një mundësi për të mbledhur para dhe për të rritur fëmijën tim, pa patur nevoja të jepja në një institucion dhe të arrisja vetë. Kështu në gusht të vitit 2018 erdha në Athinë me djalin tim dhe punova për 2 muaj gjysmë si refugjate në azilin që ndodhet në rrugën Jasonos. Shefi atje ishte një greke, Vaso, e cila më dha dhe më shumë para. Kur mbërrita në Greqi, më mori nga aeroporti drejtuesi së bashku me Tony Montana dhe më çua në shtëpinë e tyre në rrugën Ako Minatov. Në këtë shtëpi më është dashur të paguaj qira prej 200 eurosh sepse u strehuam. Daniela në atë kohë kishte 4 shtëpi publike. Çdo takim kushtonte 10 euro dhe
ka marrë 5 euro nga çdo takim, ndërsa 4 takimet e para nuk janë paguar fare për takimin që kam bërë, për shkak se kisha probleme pasaportën që ndrova 3 muaj, në shkurt të 2020 shkova në Moldavi, rinovova pasaportën dhe u ktheva në mes të marsit 2020. Më pas filluan problemet, edhe karantina filloi për shkak të virusit korona dhe shtëpitë publike duhet të mbylleshin. Si unë ashtu dhe vajzat e tjera kishin frikë të punonin për drejtuesia dhe Toni Montana na bërtisnin, na shanin dhe na detyronin të punonim fshehurazi. Kur i thash Danielës se klientët që vinë në dyqan janë të dehur ose të pisët ose të droguar dhe nuk dal me ta, dhe nuk dua të dal me ta, ajo më bërtiti dhe më tha që kam ardhur për të punuar dhe jo për të ulur. Unë nuk jam princesh. Gjithashtu vajza kishte një problem me letrat e saj, të cilën Daniela megjithatë arriti të zgjidhte. Më kishin deportuar dhe nuk mund t'hyja në Greqi deri në vitin 2023. Lideri e kishte gjetur zgjidhjen, më tha që do t'u thoja për në Shqipëri me avion dhe prejandej një shqiptar do t'më kalonte ilegalisht në Greqi në këmbë. Më duheshin vërtet parat për fëmijën tim dhe vendosa të pranoja. Pra, kur kam mbëritur në Greqi, rreth datës 27.6.2021, ky udhëtim kushtoi 3.000 euro dhe Daniela më tha se do të punoja me punën time në shtëpinë publike nga 1 deri në 3 turne në ditë. Për rreth 3 muaj, pavarësisht takimeve që bëja normalisht, të gjitha parat që bëra mi mbanin dhe mi jepnin çdo ditë 10 euro për ushqim dhe cigare. Unë mund të kem takuar 100 bura gjatë saj kohe, por parat që merja në fund ishin gjithmonë 10 euro. Kur punonim në periudhën e karantinës, më detyruan të bëja edhe 3 turne radhazi dhe të bëja takime me 100 klient. Ndërsa kur tham se kishim frikë nga policia, ai na tha se çfarë do që të ndodh, ai ka para për avokatët dhe gjykatat. Kur i thash se kisha dhimbje apo nuk isha në humor apo lodhur, ajo nuk më besoi dhe më tha se po gënjeja.